Bashkimi Europian do të ketë nevoj për 1.5 trilion euro investime në vit për të përmbushur objektivin e ti neto të emetimeve zero për deri në vitin 2050. Ky është përfundimi një studimit të mbështetur nga ligjvën e të gjelbër të Bashkimit Europian. Komisioni do të rekomandoj avën e arshme që vendet e Bashkimit Europian të reduktojnë emetimet neto me 90% deri në vitin 2020 nga nivellet e vitit 1990 dhe të përshkrua e rritin e madhe për apraket e investimeve të nevojshme për të quar Europën në rrugën e dur për të pasur zero emetime neto deri në vitin 2050. Shumica e fondeve të nevojshme për zero neto 1.16 trilion euro në vit mund të sigurohet duke rritur drejtuar shpenzimet ekzistuese, pjesa më e madhe tyre në aktivitete ndotëse, sipas ulëmtimit të Institutit Rosso, i cili u porosit nga ligjvënësit e gjelbër të Bashkimit Evropian. Kjo do të nënkupton të një investim të madh nga fusha si automjete me motor me djegët të brendshme, prodhimi karburandeve fosile dhe aeroportet e reja dhe një rritje investimeve në transportin publik, rinovimin e ndërtesave dhe zgjerimin e energjisë rinovueshme, si pas studiuesve. Ndërsa ndushimi klimës shkakton këton faktor meteorologik gjithë më të kushtueshëm, politikë bërësi dhe bashkimit Europian për përgatitën për zgjedhet parlamentare në të cilat politika klimatike është vendosur të jetë një qështje kyqe.